Doni të ikni pak për ditëshmërisë dhe klubeve të përnatshme. Doni muzikë 100% live. Atëherë ne kemi ofertë për ju. Spektakël madhështor në ditën e ndrimit të motmoteve, për rastin e pritjes së vitit të ri 2010. Në Kërçov, në restoran Millennium, organizuar nga New York Club dhe Gjati, vjen për ju nga Prishtina, Zanfina Ismaili. Përshëndetje gjithëve, unë jam Zanfina Ismaili. Me 31 vjetor, ju në ftoj se do të jem duke performuar për herë të parë në Kërçov, në restoranin Millennium. Ju mirëpresim atje dhe gëzuar vitin e ri të gjithëve. Ashtu Enkas për disponimin tuaj, do të këndoj live Shpat Kasap. Unë jam Shpat Kasapi, le t'i ndajmë qasjet e vitit të ri së bashku në restoran Millennium në Kërçov, në organizimin e Gjatit dhe Bujarit. Ju mirëpres të gjithë pasat e mi në Kërçov dhe kudo që gjinde në gjithë trojët shqiptare dhe le të knaqen në festën e vitit ri në restoran Millennium. Ju pres. Si dhe valon në suma, qëndrim në këtiu, dhe të mërkullu e shmitu skana e re. Ma 31 djetor në restoran Millennium në Kërçov. Kam një porosi për ju, mos e shoni këta hengë.